Oh! Dhe ti mojnë para vetit kur po ju zmetën e. Po s'po kom qare, o ja, ja një pa i kape, se s'më belo nanën. Që lash në shpërgota, se as nuk e dit kujna janë. Qoftë në Turqi, qoftë në Vushtre, çaji shkon flak. Flak. A e pin edhe ju ka shpia? Vallajn, me thonë drejtën, Arjanit, një tri hera se katër për vlot çaji të na. Unë nuk e pi për veti, nuk është që e përdori qatë shumë, najherë shumë rrallë. As me qitë nuk kam qef, kështu që pe ceke, se kom ceke edhe një herë që s'kam qef, a prap pe ceke, nuk kam qef me qitë çaj. Kafën e du shumë, kafe pi shumë, edhe kafe nuk pritej me qitë. Ato, do më thonë, po të pëlqej ka dhe pe qe, qa? Po, Çaja s'po të pëlqej ka as pe qe, qa? Hiq, nuk i du, hiq, hiq, E kush qe çaj të jo qik? Son gyli. Po tash ajo martu, kush po qe çaj? Po s'po kom qare, o ja, ja një pa i kape, se s'më belo nanën. A pa të cilën gjigymat ka duhet. Vallajn, kur ka musafir kështu shumë, kur të vinë shoqet e mia ose dikush, normal që e qesone, nuk është që veç kur buon shumë kallabllak, po më vjen keq pe deklaroj, Zot ju lash në shpërgota, se as nuk e dit kujna janë. As gojle nuk e ka. Po thu që ja ke përzina e në kujt. Oh! Dhe ti mojnë para vetit kur po ju zmetën e. I marrë ma mirë gjigymat që ka o qesë në Po tavolinë. de, ama ka ashtu që nuk dojnë gjigymat, ata kanë qef çajin me jau pru si zoj me tabëll. E atëherë kur buon 4, 5 ose 10, ditën e mirë e bofshit. Përzini kush me kënd mune të Jo, në se s'kam faj zakonisht që me aty. Po mja, hajgar, po se më mja përzi, do të mja ndru gotat komplet, se më prinani. Kom, sakatojnë tani. Më tranon, kështu që nani kur na ka mësu me bo izmet, më kanë shumë e vogël, edhe me thonë drejtën, u dashke edhe bishtat e kafef, kur qitshëm kafet, kejt më kanë të njëjtën anë, edhe lukët e çajit, kur i kena qitë çajit, kejt më kanë të njëjtë. Jo njëna ashtu njëna kështu, se të tranojke. U kanë shumë vezves edhe është vezves nani, kështu që S'pas që ashtu jena ndohaj rritbe, qa me bo. Kështu që s'pas, mirë, ma mirë, je e përgatit nëse tani kur shkon dikon nuk kanë çka me thonë, ja s'po e dek ajo, kneo, anej. Valla, që janë i kanë din janë ma sene. mirë është me thonë s'di. Ma Pse? letë pështën. E, për që pështon po, për që pështon këto Ma letë është. Okej, po të ngoj, pro ty kanë erë me thonë Jo, ma s'di. mirë thuj s'di. Ma mirë.